Zgjidhjen e negociuar nga Berlini Helmut Hoffman e quajti të zgjuar. Ambasadori gjerman në Tiranë mbështeti shtyrjen e vizitës së kryeministrit Rama në Beograd, që u arrit me ndërmjetësimin e vendit të tij për të evituar një thyrje në marrëdhëniet shqiptaro-serbe, por vuri theksin te nevoja për pajtim mes palëve. Now in these unfortunately very excited days. Fatkeqësisht këto janë ditë shumë të ngarkuara me emocione. Duket qartë se asgjë s'mund të merret si e mirëqen në këtë botë, por nevojitem përpjekje të vazhdueshme nga të gjitha palët për të shkuar drejt një pajtimi. E kuptojmë që në kushte fatkeqe është e zgjuar të shtysh një vizitë rëndësishme e të planifikuar prej shumë kohësh. Si dhe shumë të tjerë, mendojmë se është kyçe që të vazhdoj bashkëpunimi si e vetmja mënyrë që rajoni të bëjë progres. Shpresojmë që ditët dhe javët në vazhdim të shfrytëzohen në këtë drejtim. Pas ti, fjallën e mori kryeministri shqiptar që e nisi me batut, i bindur se Europa ka nevoj për Shqiprin, po aq sa Shqipria ka nevoj për Europën, Rama u tregoj Gjermanve se qfar mund të mësonin ata nga Shqiptarët. Gjermanët kanë shumë për në mësuar se si të bëhemi punëtorë më të mirë, dhe ne kemi mundësi të mësojmë Gjermanve sepse duhet ta marrin jetën më lehtë, se jeta është shumë më e shkurtër se që duket Gjermanve. Duket se e kuptoj se të tjera mesazhe priteshin prej ti në një moment kaq delikat për Ballkanin dhe veshi kostumin e liderit Europian, duke dhënë edhe një paralajmërim. Në ecim përpara të një Ballkani që është në paqe, por që paqen e ka shumë të brisht. Detyra që i kanë caktuar nga Berlini e bën të ndjejë një përgjegjësi të dyfisht, si shpohon edhe vetë. Përgjegjësia e natyrshme e të qërit në lartësin e një partneri kaq serios në bashkëpunimin dy palësh dhe përgjegjësia e të qënit në lartësin e rolit që ky partner lider për Europën kërkon nga Shqipëria dhe nga vendet e tjera trajonit në këtë moment jashtëzakonisht delikat. Një falenderim ja dedikoj edhe mentores së tij europiane. Merita e veçantë e jashtëzakonshme e kancelares gjermane në raport me ne dhe në raport me rajonin është se pikërisht në këtë moment çorodie dhe pasigurie që ka kapluar Europën, ajo i dha Ballkanit, i dha shqiptarëve dhe Shqipërisë si pjesë e gjithë rajonit një perspektivë shumë inkurajuese. E ka të pamundur të qëndroj larg futbollit këto ditë dhe merr borxh një metaforë nga fusha e blerë për të mbyllur fjalimin në ditën e marrëdhënieve Gjermani-Shqipëri. Rama theksoi se ylli i kombëtarës gjermane është skuadra, një frymë ekipi nga e cila thotë se shqiptarët kanë shumë për të mësuar.